Në seancën e kuvendit malit të zi, me 28 prill në Cetin, u votua qeveria Pakice e kryeministrit Dritan Abazović, me të cilin përfundoi mandati i teknik 3 mujori i qeverisë së kryeministrit Zranko Krivokapić, të cilit ju votua mosbesimi me katë shkurt. Shumica e re parlamentare, cila votoi për qeverinë me pasës gjodhi Daniela Gjuroviqin nga Partia Socialiste Popullore për kryetare të kuvendit, e cila shblokoi punën e parlamentit pas gati 3 muajsh. Për zgjedhjen e qeverisë votuan 45 deputet nga gjithsej 81 në Parlamentin Malezes. Tre përfaqësues të opozitës e socialdemokrate ishin kundër. Kabineti Abazović u mbështet nga 16 deputetin nga qeveria konstituese, Levizia Qytetare Ura, Partia Socialiste e Popullore, Partia Socialdemokrate dhe Partit Nacionale Shqiptare, Boshnjake dhe Kroate, dhe 29 deputetin nga Partia Demokratike e Socialisteve, e cila nuk ka përfaqësues në qeveri. Në seancë nuk morën pjesë deputetet nga Fronti Demokratik dhe Demokratët, të cilat kundështojnë fuqishëm qeverinë Pakicë. Rezerva serioze për përbërjen e qeverisë kanë edhe Socialdemokratët. Duke prezentuar programin e qeverisë, Abazović tha se ai do të bazohet në sundimin e ligjit dhe zhvillimin ekonomik, ndërsa lufta kundër korrupsionit, investimet e qëndrueshme, integrimi në Bashkimin Evropian, mbrojtja e mjedisit do jenë fushat kryesore të veprimit. Në pjesën e prioriteteve të politikës së jashtme, kryeministri i bëri të ditur se do të formohet Ministria e Çështjeve Evropiane për të koordinuar dhe komunikuar më mirë me strukturën negociatore. Qëllimi i qeverisë së re është të zhbllokojë procesin e integrimit evropian të Malit të Zi dhe zgjedhjen e pozitave udhëheqëse të gjyqësorit, theksoi kryeministri Abazović. Abazović tha se prioritetet e politikës së jashtme të Malit të Zi përcaktohen me kushtetut dhe theksoi nevojën për të përmirësuar marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë dhe ruajtjen e besueshmërisë së Malit të Zi në NATO. Përparësitë e qeverisë së tij përfshin reformën e shërbimit të sigurisë dhe reformën zgjedhore. Ai tha se qeveria do të punojë në mbrojtjen e standardeve dhe në këtë kontekst edhe rritjen e pensioneve dhe përfitimeve sociale. Instrument kyç për luftën kundër korrupsionit është miratimi i ligjit për shqyrtimin e preardhjes së pasurisë, të cilin, siç tha Abazović, do ta dorëzojë në kuvend me procedurë urgjente. Ostvarivanje tog cilja značilo bi da je naša država dostigla. A i tha se ligji për regjistrimin e popullsisë është duke u planifikuar në përputhje me standardet evropiane. Kjo çështje shkakton tension në Malin e Zi, sepse për një pjesë të opinionit të publik nuk është çështje statistikore, por çështje regjistrimi kombëtar dhe fetar. Ndër prioritetet e programit të qeverisë së re është rregullimi i marrëdhënieve kontraktuale me bashkitë fetare në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Malit të Zi. Me marrëveshje bazë, shteti i Malit të Zi duhet të saksoj marrëdhënie të pronësore juridike me kishë ortodokse serbe. Si pas ti, qeveria do të bëjë gjithçka që sezoni turistik të zgjasë më shumë për të rritur turistët dhe konsumin e tyre. Qeveria do të iniciojë themelimin e zyrës për promovimin ndërkombëtar të Malit të Zi, roli së cilës do të jetë të përfaqësojë Malin e Zi jashtë vendit, duke përdorur mjete të ndryshme komunikimi. Në prezentimin e ekspozesë ai foli edhe për pozitën e të rinjve, të cilët, si tha ai, janë pasuria jonë më madhe, por për shkak të qëndrimeve të këqija, mbi 70% e të rinjve duan të largohen nga vendi ynë. Qeveria do të hartojë një strategji të re për rinin për periudhën 2022-2026, do të amendojë ligjin për rinin në mënyrë që të ketë një kuadër më efikas normativ dhe institucional për vendosjen e politikave rinore.
A gjithashtu theksoi angazhimin për të drejtat e pakicave, përmisimin e digitalizimit, por edhe angazhimin bi mediat me theksë në mediat lokale. Qeveria zgjedhur me 28 april ka 4 nënkryetar, 18 ministri dhe 2 ministra pa portofol nga partitë që përbëjnë qeverinë e re. Jovan Amarović nga Ura u zgjodhë zëvendëse kryeministre për politikë të jashtme, integrim europiane dhe bashkëpunim rajonal dhe ministri e çështjeve europiane. Zëvendës kryeministër për sistem ekonomik dhe ministri i bujqësisë, fylltërisë dhe menaxhimit të ujrave u zgjodh Vladimir Jokovic, ndërsa zëvendëse kryeministër i ngarkuar për sistem politik dhe politikë të mbrojtshme dhe ministri i mbrojtjes Raško Konjević nga PSD-ja. Ervin Ibrahimović i Partisë Boshnjake është zgjedhur zëvendës kryeminister i ngarkuar për zhvillim rajonale dhe ministri i investimeve kapitale. Ura Abazoviqi në qeverinë e re ka një post nënkryetar dhe 5 ministri, duke përfshirë departamentet e punave të mbrojtshme, çështjet evropiane e ekonominë. Partia Socialiste e Popullore, përveç postit të nënkryetarit i cili do të mbulohet nga Vladimir Jokovic, është kreu i partisë. Partia Popullore Socialiste mori 6 ministri, të drejtësisë, financave, arsimit, shëndetësisë, sportit dhe bujqësisë. Lideri i Partisë Sociale Demokrate, Raško Konjević, është zëvendës kryeministër për sistem politik dhe politikë të mbrojtshme dhe ministri i mbrojtjes, ndërsa ministri i jashtëm, Ranko Kriokapić, ish kryetari i Parlamentit të Malit të Zi. Lideri i Partisë Boshnjake, Ervin Ibrahimović, është zëvendës kryeministër për zhvillim rajonal dhe ministri i investimeve kapitale dhe partia e tij fitoi edhe ministrinë e punës dhe mirëqenies sociale. Iniciativës qytetare kroate, jashtë parlamentare, hyrë edhe posti i ministrit pa portofol. Figura jo partijake në kabinetin e Abazovićit janë Biljana Shqepanović, ministri e shkencës dhe zhvillimit teknologjik, dhe Masha Vlaović, ministri e kulturës dhe medias. Marko Kovač u zgjodh ministri i drejtësisë, Filip Andrić, ministri i brendshëm, Aleksandar Damjanović, ministri i financave, Ranko Kriokapić, ministri i punëve të jashtme dhe Goran Gjurić, ministri e zhvillimit ekonomik dhe turizmit. Ministri i sportit dhe rinis u zgjodh Vasilije Lalošević, ministri i punës dhe mirëqenies sociale u zgjodh Admir Adrović dhe Miomir Mio Vujinović, ministri i arsimit. Ministri i shkencës u zgjodh Dragoslav Shqekić. Ministri i ekologjisë, planifikimit hapsinor dhe urbanizmit u zgjodh Ana Novaković Gjurović. Zoran Miljanić nga Civis dhe Andrija Vuksanović nga Iniciativa Qytetare Kroate u zgjodhën ministra pa portofol. Qeveria e re u votua me votat e 2 deputetëve shqiptar nga subjektet nacionale shqiptare, Genci Nimanbegu dhe Fatmir Xheka. Përfaqësuesi shqiptar kanë 2 poste ministrore. Fatmir Xheka, kreu i Partisë Demokratike, është ministër i të drejtave të njeriut dhe pakicave, ndërsa Marash Dukaj nga Alternativa Shqiptare është ministër i administratës publike, me të cilët mbas seancës në Cetinj zhvilluam një bisedë mbi qeverinë e 43 të Malit të Zi dhe prioritetet e angazhimeve të tyre si pjesë e saj. Pas një tashti, siç e dini edhe ju, kemi dhënë edhe nëpër mediat dhe ma në kanë përcjell gjatë 5 muajve të fundit krizën parlamentare, si ka kalu Manizi dhe kemi arë të fundi, ose krizën me ramin e qeverisë cila ka rënë shkurt, edhe me faktikisht sot edhe me formimin e ministrisë re, qeverisës Pakic, fillojmë një periudhë. Mendoj që është një hap i madh për shoqërinë Manizi. Pikërisht në këtë qeveri, siç e ka thënë edhe kryeministri, edhe siç kemi thënë edhe ne, vetë përbërësit edhe konsistentit e qeverisë Pakic, dhe për thonë, jep një mesaj pajtimi dhe ajo që ka ishë me marënësi, jep mesajin që këtë qeveri duhet vazhdoj rrugën e integrimit evropian. Dhe kjo është thonë, pika kryesore e kësaj qeverit, pas një ecje mrapa me qeverinë qira ra, qeverinë Krybo Kapic, ta shti duhet ecje me disa për përbara. Edhe nuk dëshoj që këtë qeverit duhet ecje mrapa përbara, dhe detyrat cilat ja ka vënë vetes, duke filluar prej të kryeministit dhe tek ne cilët do t'i jemi pranë për ta çuar këtë vend dhe Malinëzi aty ku duhet. Kështu që na presin shumë punë që nesër do të kemi mbledhjen e qeverisë, dhe kështu do të vazhdojmë sa më shpejt që të ecim me hapat e duhur. Besoj se keni edhe ato synime tuaja si pjesë i drejtues i ministrisë, ka diçka që ndoshta mund të na zbulojë? Po, atë çka do të bëjmë, do të thotë ne është që të bëjmë maksimumin tonë në punë që na presin, duke ditë se në këtë sferë bin drejtat e njeriut dhe drejtat e pakicave, do të kyçëm, do të japim kontributin tonë sa më të madh në këtë sferë.
dhe kështu që do të japim edhe risi gjatë integrimit, do të duke formalizuar vendin i cili është më afër integrimit në BE, edhe pikrisht edhe në këtë sferë, pikrisht edhe në këtë ministri do të kemi punë pasi vetë sa më afër BE-s, sa më afër Bruxellit, aty edhe pastaj kemi edhe punë më shumë, por po marr parasysh që jemi të tyre, jemi të nderuar që jemi pjesë e qeverisë zotit Abazovic dhe do të bëjmë do të të maksimumin ton që detyrat që kemi përpara dhe kjo qeveri të bëjë atë që është maksimumi edhe e duhur për vendin, për Malinë e Zi. Mendoni se kjo qeveri është mirë për shqiptarët e Malinës? Unë mendoj që me këtë përpos normal, është një kënaqësi për ne, për shqiptarët, por atë që ka më shumë fiton, fiton Malinë e Zi. Mendoj që është fitore me madhe e shoqërisë malazeze në historinë e saj, pikrisht me këtë arritje, mendoj që i jep një leksion shumë të mirë vendeve të Ballkanit, por edhe vendeve europiane, duke qenë në kry me merita, pjestar që i lequrë në vedin i pakicave në kry të qeverisjes, dhe mendoj që pikrisht një hap, kjo se kemi jetë smrapan, me këtë zjedhe kemi bërë 5 apo përpara. Dhe pa marrë për asyqë që tu, sa që përpos, ne shfitojnë ma shumë malizide dhe shushqyje malizize. Edhe në fjalimin tim në kuvend ku jam drejtuar, kjo qeveri ka një hipotek të madhe të cilë bartet nga qeveria 42 dhe nga shumë qeveri me heret të cilët kanë formuar një sistem politik në Malinë e Zi cili është i ndarë, i përqarë. Ne si subjekte shqiptare në interesojnë gjendja përgjithshme në Malinë e Zi, por edhe kërkesat tona specifike. Dhe për ato kërkesa, neve në nevojitet pas edhe 4 vota. Këtu bëhet fjalë për shembull për ligjin zgjedhor, bëhet fjalë për numrin e kualifikuar të deputetëve që të ndryshohet ligji mbi pronë, që komunat e kenë pronë. Dhe në këtë atmosferë jo dialogut, kur qeverisja është përkrahur vetëm nga 46 deputet, kjo thotë se jemi ende larkë numrit pas të 4 apo pas të 9, dhe shpresoj që kjo qeveri të gjej modusin që gjithë këta kërkesa të realizoj. Ajo që është do me thënë se është që votimi ynë për këtë qeveri është, si që dhe e ceka, është votim ndaj këthimit të sigurisë dhe këthimit të stabilitetit në Malinë e Zi. Qeveria kaluar dhe ideatorët e saj qeveri kanë pësuar disfat të plot, ato vetë kanë rënë si qeverisje, jo nga ana e opozitës, dhe kjo të regon që sa është e brisht demokracia në Malinë e Zi. Atëherë, pra, partitë të shqiptare janë e pjesë e kësaj qeveri dhe unë duhet e di se në faktë si është i njësaj mirë është ajo për vetë shqiptarët dhe për çfarë mund të shfrytëzohet ky rast që punohet më të mirë në shqiptarëve? Po sigurisht që është rast i mirë që lista jonë ka një ministër, lista tjetër ka ministrin tjetër, dhe më thanë janë dy, dhe sigurisht që spaku një vjeçar mund të pritet një farë pune e mirëfillt në drejtim. Jo pune e cila do tjetë me rezultate shumë të mëdha, po të japë bazë për qeverisë të ashme. Dini që marrëveshja për qeverisje, e cila deri tani nuk cekë zyrtarisht, por është që të kjo të vazhdojnë qeverisje politike deri në vitin 2024, dhe unë shpresoj që në atë rrugtim, me dy ministra shqiptare e tjere tjere, me kryeministin i cili është vjen nga partia qytetare, të ndikojnë që pozita jonë të përmësot. Angazhimi juaj? Angazhimi im, unë jam deputet në Kuvendin e Malinë e Zi dhe kjo është angazhimi im primar. Negociatat për çështje lokale janë negociatat të cilat mund apo nuk do të ndikojnë në këtë pozicion. Kjo është qeveria e 23 e Malinë e Zi që u zgjellë sonte, pjesë saj. Jam edhe unë si përfaqësues i Alternativës Shqiptare, gjithsesi si përfaqësues i listës shqiptare, dhe natyrisht se do të jap maksimumin në koordinim edhe me kolegët tjerë, me deputetin tonë, dhe natyrisht me të gjitha strukturat që të angazhohemi maksimalisht të punojmë sa i përket konkretisht të administratës publike. Kemi shumë punë për të bërë aty, ju dini vetë se administrata publike në Malinë e Zi përfshin atë lokale dhe shtetërore, drejtorin kadrovike, inspekcionin administrativ e disa çështje që kanë të bëjnë me digitalizimin dhe janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për këtë ministri, por për të gjithë
qeverinë dhe administratën e Malit të Zi. Mali i Zi, të themi kështu për fatkeq, sa i përket digitalizimit, çalon shumë. Ne jemi në fund të vendeve të rajonit, unë pletimi naturisht se aty do të fokusohem, do të jap maksimumin që të punojmë për të mirën jo vetëm të kësaj ministri, por naturisht për një përfaqësim dinitos të shqiptarëve duhet potencuar se përveç kryeministit që kemi shqiptarë është hera e parë që në qeverinë e Malit të Zi, pra kemi dy shqiptarë, andaj është një mundësi e mirë dhe ne do të japim maksimumin që të kemi rezultate konkrete në këtë drejtim. Bilo e par slučajeva koje smo ni olako zaboravili, a koje nisu baš bezazleni, ali...